Federata e karatesë së Maqedonisë në një solemnitet rasti mbrëm në Shkup shpalli karatesat më të mirë për vitin 2015. Karatesat më i mirë u shpall Martin Nestorovski, ndërsa në kategorinë e femrave më e mira u shpall Natasha Stojanovska. Në grupin e më të mirëve për vitin 2015, nga karateiste shqiptare ishte vetëm Vjolca Gafuri, antare e klubit të karates Fati, e cila ishte më e mira në kategorinë e kadetve. Po, jam shumë e kënaqur dhe suksesit që kam arritur viti 2015 me kanë sjellur këtu që të jem në mesin e karatistëve më të mirë në Maqedoni. Po, gjithë viti 2016 do të ushtrojmë më shumë dhe do të motivojmë më shumë që të arrijë më shumë sukses. Vjolca Gafuri shpreson që gjatë këtij viti me punë do të arrijë rezultate shumë më të mira se në vitin 2015.